Mi-e mbrëma dashuri, nisë kemi ardhur të këmbërmje të parë të kësaj jave, ose më sakt të themi tek kofi i parë për muajin maj. Nikosisht edhe pse jemi në datën 3, ju urojmë një muaj të mbar dhe ashtu sikur se ka thënë doktor profesor Jeffrey, pipero e fekofit, kurba, ha, iku, ka qishtë, por ju mos harroni. Jo, jo, masat, mund të, ashup, maskat, mund t'i vini. E ke parë dhe më pëlqen që ne izbatojmë regula, Jeffrey, se kam vërë, është qarkullim deri në 10? E. Po si nuk shikon këm njeriu pas orës 10 në për Tiranë, në qytetet e tjera, ku makina fare një. Po i që më doni, po i... Kjo korektes nga ka bërë kaq më. Kjo disiplin. Disiplin, korektes. Po këta që rëtlojnë vina manekines, janë njerës. Qartë thua. Ha? Këta janë ata që mërën me fushatën akoma. Pse vazhdojnë fushatën akoma, Gjefi? Sa po ka filluar, agron. Jo, jo se të shikoj një shenjë gëzimi, prit jërë. Ska marruar akoma. Jo, nuk e kam aty thjeshtë. Sepse ti mund të flasësh e të birbilosësh si të duash. Por, për te të tjerave, edhe ti e një fajsus dhe një zë i medias. Ja. Dhe mos harojmë që sot është dita botërore e lirisë medias. Media e lirë. Media e lirë. Në shtyp i lirë. Qëfar mendimi ke ti për median e lirë në Shqipëri? Ashtë e lirë media? Sot është dita tamam e lirisë Dinamos. Goni, që pas Dinamos. Po doli në Superligë në fund, Goni, në të Merovi, atë në kategoritë të parë, në të Merovi. Dinamo? Dy Dinamovit të shmendur dhe rinim këshu. Gëzohu, sot për Dinamon. Se fitojme korabi 1-0. Prit kemi me Vorën edhe pasaj me Burelin, po të shënë si ka. Me Vorën është e parë sufe, 21 pikë kërë me fjallë. Po të gjohë mua tani. Do këthet ajo Dinamo e famshme në ndecja, Po çfarë thua, mor, agrom? U ofë dhe kalendari, më ndeshen e parë derbi me Partizanin. Çfarë thua? Po rezultati ka dalë? Po 1-0 për Dinamo. Për Dinamo, po, mor, Jeffrey me këto lajme e gjedi. Ja, vetëm një media e lirë mund të aketë të flasë. Po, kur, e letë jam bajtë të thotë në njerë. Letë të flasë, po, po, media, është e lirë atërë të këthemi të media. Është e lirë media në Shqipëri, Jeffrey? Si që nga e lirë, o, Nuk është e lirë. Si ke marrë vërë sa i kanë rogat ata, të lirët. Po, Jeffrey, më të tashë media është sa shtrejnë të paguet një punojës në media. Më tashë është e lirë, a shprejnë qëfar të duan, si të duan, a flasin të lirë. Si të duan flasin? Flasin, nuk ka probleme me pushtetin. Jo, re... Shtu vi nga goja, e thonë. Në zirë nga... Ja, do me shtu vi nga... E, do me thënë munde, në? Bo, si e në njëtë. Se në këtë rast, në këtë rast ku në Shqipëri, pa zbet fjallë fare. Ja, ne, o kemi folur ne, kush nga ka gacmë? Ajo ama në dialog nga njërë, po ama. E hamën kemi tjetër marrë dëmi. Nesë. Por, doli ambasadori, a të thash jo përshëndeta me ambasadori nga Liqeni? Jo, re, ishtë e, për. Da, ja, Liqeni ishte me shoqërus, ta e unë s'kisha shoqërus. Po, mirë ti. Nuk i mora shoqërusit. Po, shti, do njërës. Eta, përshëndetëm, haj, ajo, haj, unë. Haj, Më të utje pasaj bëjnë qenë ham, nuk ishte lidhje me ne. Edhe, Good media, tha, good media, eh? Good Jeffrey. Liberta, liberta, ta, tha. Jeffrey liberta. Is the best. Dhe. Në ditën botërore të lirisë së shtypit, ambasadori amerikan në Shqipëri, Yuri Kim, shpreh mbështetjen për sigurinë e gazetarëve dhe punojësve të medias. Diplomatia thekson se media e pavarur është thelbësore për demokracinë e një vendi. SBA konfirmon mbështetjen për lirinë e shtypit dhe për sigurinë e gazetarëve dhe punëtorëve të medias në të gjithë botën, përfshirë Shqipërinë. Demokracia kërkon liri të shprehjes dhe qasjen e informacionet faktike dhe të sakta, të siguruara nga media të pavarura, shkruan ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në rrjetet sociale. Jeffrey, do më thënë, kjo thotë jep udhëzime, sugjerime se si duhet të respektohet. Po faktikisht media në Shqipëri është e lirë. Është. Gjeti në një vend në botë, s'kam parë për shumë, si që thret Fejziu. Shmo? Fejziu pra... Po bledi o Fejziu, bledi. Fejziu, fiksoj. Edhe, e bëri Ramën, e bëri... është gazetarë, unë. E bëri Ahoqi... Po qarë nga i dhëtë unë kokën para bledi. Po pra, pa, do të thotë që media është e lirë. Po si o serë... Sepse, e di pse e themë këta? Se kështë dalë aji, baba Gjika kështën që media në Shqipëri gazetarë dhunohen. Dhunohen.
Dita ndërkombëtare e lirisë së shtypit i gjen shumicën e mediave shqiptare në censurën e qeverisë dhe kontrollin e oligarkisë. Fondet publike dhe burimet e dyshimta financiare vazhdojnë të përdoren gjerësisht për të cenuar liritë e shprehjes, për të fshehur të vërtetat dhe për të shmangur llogaridhënie. Dhuna dhe kërcënimet ndaj gazetarëve janë shpeshtuar së bashku me censurën dhe autocensurën. Do thënë, ne bëjmë autocensurë, qeveri? Në një media, po, media vizion. Ti na njërë ma ke ndërprerë fjallën. Unë ty, dakord. Unë ty. A, pse unë ty jo, eh? Ku shëti të më... Ti ku shëti më... Rritori Fejkovit, po unë bej sigur nuk. Pa e? Qa o tani e i pusha nga puna? Hajt! Të më falisht edhe këtë rafë. A, po si dobe. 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 Paret nga shumë me 100.000 euro. Mos, po mos se ullë qmimin, ose më, orë më futin edhe më, po mos se ullë qmimin më njeri. Dhe? Ja, pa, up, pa, kushtë, pra, up, ha? Down, up and down. Si up and down, ore, up, up! Me 100.000 euro pranon. Po s'na i upin e më shumë. Ore, ka pazar me 100.000 euro, qmim. Të na blejnë të dyve. Po sili o ku i kesh. Ha? Po sili o ku i kesh dhe shiko emision, po thaj. Shqitesh. Se njëri u bënë ca logari, goni. Një shpi, 50 fut me përqin. Asë njerë nuk do të bënë një këtër. Ha, kur dhe kur. Pa, dil. Lej shaka, dil atë të ka. Ti nuk shqitesh. Pa shqitesh. 25.000. A më një dhe jetë që të mbaro punë. 50 deputet këshin firmosur në shkarkimin e Metës. Filluan ato. Veprimet e presidentit Meta gjatë fushatës zgjedhore kanë shkelur kushtetutën, ndaj janë nisur procedura për shkarkimin e tij edhe pse një gjë e tillë do të kalojë përmes betejave ligjore pasi verdikti final duhet ta japë gjykata kushtetuese. Vision Plus mëson se kërkesa e 50 deputetëve është depozituar në kryesinë e kuvendit ditën e premte. Jeffrey Tivet. Mendon se ky meriton të shkarkohet? Si të shkarkohet? Të shkarkohet e presidenti Republikës. Në të 2 marsit kanë rrethuar presidenti. Nuk ka popull e 2 marsit. Po si vetëm më vjen njëri që tha, në qoftë se këta shkarkojnë plas 97 prap. Po po. E ka shumë për krahas ky. Çfarë thua po? Po si ka vajtur mendja ti të gjatë? Po pse si përdori tani gjatë fushatës ky për zgjedhjet? Më vonë do ta marrësh vesh. Ashtu ëh. Duro edhe pas. Sa të çeti kjo? Kishte fol edhe vet, asë çante kokën fare. E, janë shash ka vgonë. Jo, jo. Presidenti me anë të një postimi në Facebook ka bërë apel për përqendrim në mbylljen e procesit zgjedhor, pasi asgjë nuk ka përfunduar. Duke i cilësuar shashka këto lëvizje, Meta ka kërkuar që i gjithë fokusi të jetë tek hetimi i krimeve zgjedhore. E kuptove më gjë? Duan të heqin vëmendjen. Shashka do me thënë, ëh? Mos ndoshta dhe kjo është një lojë të madhe. Të radhë më duket se ka menduar mirë. Jo. Shiko, jo, ka menduar, kështu që e para punës nuk i detyron dot ata deputetët e tjerë të opozitës. Si detyron? Të ikin, po ata dolën rrugë të gjithë. Ku ti plasi vetëm nëse të paguaj që ata të sa duhen tash për firma? 6.1 jo. Mendoj që i shkon një 10 milion euro shkarkimi. Por jo, mos u ndje, shiko. Doni merrem këto punë të lehta që jo, unë po merrem me Vlorën. Bravo, me këmo? Vlorën, pjesën e lungomarës. A, me të vdekurit. Po ti, e dëgjove të madhin që tha, po jo? Po jo, të vazhdojmë punën që lanë të... Ja, ja, ja. Ta bëjmë të ambarojmë se... Për esë është vdekurit e bashkisë. Këtë nuk e kuptoj. Kush ka vdekurit, tha kjoj? Ka ka ditë pra që... Për ka? Kasin media, për kryetari bashkisë të Vlorës. Italeli? Për dritanë. Po se kush si ka vdekur? Jo fizikisht, jo. A më ti mos u. E po se se di. Po, a po. Pa, pse edhe si kryetar bashkisë e pyet fare? Jo. Ë? Si do rrit? Na shkot fare si kryetar bashkisë. Po, do të shih me vetëm sa merr frym. Po ky në përgjithësi është njëri thotë që unë respektoj institucionet. Graj do marrë. Po pyta për tani të më. A të lutem. Çfarë respekton o mu tash? Po mirë, ha tha ky që ne në parti do fusim domethënë që duam që të fitojë kasa e Teresës. Jo, jo. Tha, partia të marri fytyrën tënde, tha. Po, i tha asaj në Shkodër. Se ke parti? Po, edhe ty ta tha. Po, edhe mua. Pse, pëse e tani pas zgjedhjeve ka fytyrën tënde? Së më dalon fare atje. Fytyrën tënde ka fitor, ja? Këtë u këshu të shë? Ua,
Qa fityre pas ka PS-ja? Këtë... Se qesh? Po të... A, e ke dhe kështu, e? E kam dhe kështu. Ke e lakë pamë? Mandati 5 i 5. Mandati 5? Mandati 5. Dume? Gjefri 5 mandate, e? Bërgjot. Ma, shiko, quen 3 këto, edhe 2 tjera pas kësaj? Edhe 2 mas. Jo dhe 3 pas kësaj? Jo, 2. Nese, me gjitha të bum ekonomik, Shqipëria, 10 miliard euro, më Gjefri, 10 miliard euro, në kushe prisje, në kushe imagino, dolja ishe i ku, Duke qep të edhe shlekun, tha, djo. Dëgjoj me dëgjoj se ti më rrësht dhe anglisht, dëgjoj. New Europe attracts, very attractive for me. But when I look at Albania and I see what's happening with the government, when I see how hard everybody's trying to move the country forward, and I would like to be the first one to be there. Amazing economic growth, amazing workforce, governments working day and night to be part of the real Europe. You have to do it well. You have to have the right partners. You have to build the largest marina in the Adriatic in Durres with over 12,000 apartments with hotels and restaurants and shopping. I think it's like, for me, it's like I got a dream that I'm going to go and execute. Mjafton, ditë e natë, tha. Qeveri që punon ditë e natë, tha. Europa e re. Po, bro. E quen Europa e re e Shqipërinë. Po, ne, bro. Jemi ne, pjesa që s'kemi yrë në Europë, kuptonë? Po, Luli, po qa kërkon kjo Luli? Jemi ne, Serbia, Europë e re që s'na kanë futur në Europë, këta. Jo, po, Europë e re që onë të fantastike. Do bëtë edhe i porti jahteve atje me fjallet. Gjefri, ti ku do të parkosh jahtin tënë? Të da marrë me makinë në Durrës. Jahtin? Jahtin edhe do zë një vend. Në rrugë, do mështë. Jo, po e kam fjallë këshu që se ti, se edhe paguet shtrengt, po të djosh mua, jahtin mere dhe qojë në rsek. A dhe ti eshtë? Sa të madhë të marrësh jahtin, Gjefri? I ngrjetë maja, kështu? I ngrjetë maja. Se pa maj, s'ka kuptim? Jo, për të rëto dalë, në ka dhe djerë se... Kërë kështu? Ja, unë kështu duhet të më shikoj jahtin. Si, do të djosh mua, më shikoj që më veshur qik zëri. Gjefri, bëj dërma vete se vla. Be, ti, unë jam në regu, doni, ja. Po edhe ti, pra ki kujtë. Po edhe unë. Pandaj, në këtë kohë pandemije, rritja imunitetit, Gjefri. Me qëfarje të për të gjithë grupë moshat, vitamina C 500, me zinc, selen dhe D3. E rekomandua për të gjitha grupë moshat, e paketuar në bustina likuide që mund të pijet të letësi dhe shumë e shishme. Ajo nuk du të mungoj në asnjë farmaci të familjes shqiptare. Sidomos në këtë stil. Do të një të moment, sidomos në këtë stil, se ja. Virodhë, e kapë. Virodhë, e kapë. Shkutemi për pak moment e publicitet, takojmë një pjesë në tjera. Kuqe... Tani, shumë njerës më ka shkuetur një në box, mi 7.000... e 800 mesaje, Gjefri. E të zove, apo këta 10 të funit? Jo, 3 kam lezuar, s'kisha mundësi. Shqo ma topi pikandet, bre. Po të lutem. Ma topi pikandet, gonis, edhe s'ki ho. Më thonë, Zoti Laka, mund të në epshë një recet, si mund të bëhet lider i fuqishëm Lulzim Basha? Janë të pëdës këta, të bëhet lider i fuqishëm. Qfar duhet të bëja i? Kanë shembul konkret, më. Po? Shpresit. Ramën. Programën duhet të vrasë baban, të ashtë basha në qofë se do, i thanë ata. Vrije, të pitor zjevit. Kure ka thënë Rama këta? Qarë të vëtë? Rama, kure ka thënë që ka vrasë? Vrau baban e vetë, se dhe Rama e vrau që doli. Qa të vëtë? Vrau baban tim, kure tha, më kure tha? E, dy gjojë këtu, të ashtë. A më të di, ha? Po, dy gjojë e morë këtu. Edhe e Lulzim Basha vetë, po të them do ishte tjetër, në qofë se do ishte shkëputur nga hija. Unë kam respekt për Fatos Nano, nuk diskutohet. Pa kam respekt, unë me pasonarën këshilohem. Unë, mua më duke... Pa ka pas momente kur ke shprehur zhvlefsim... Momente, ato kanë qënë momente... Dhe keni edhe... Gjo, një minut. Ato kanë qënë... Stigmatizuar në një minut, një minut. A i ka qënë procesi i vrasjes babajt. Lider, që pos vrave babajn, nuk bështo. Respekti vjen basi e vret. Po të them, shiko, gjo të them, Angela Merkeli e vrau babajn. Helmut Kohl. Angela Merkeli e nxori nga godina, zotri.
e vrau, Lulzim Basha do të ishte dikush tjetër. Nëse Sali Berisha mund ta zgjidhte dhe ta lindë rahat. Tani, eu kam një pyetje kështu. Ky është baba tani për shkakun? Po. Rama, është baba. Rama është po normal. Kush do ta vrasi këtë? Jo, si baba. Ka shumë. A? Ka shumë kandidatura. A? Mundi vaji, edhe a do më dalë. Erioni. A, Erioni një. Benametaj. Benametaj. Ata që rinë mafër, ata të parët që... Benametaj. Ta u landë balë. Ta u landë balë. Ka disa kandidatura. Rinë bra që jo? Se vre bërë. Sa vre bërë. Dhe më thënë, i ka këj tre, kështë. Dhe më thënë, që po u zgjodhë një nga ta kryetar partije... Vretë këtë dhe vazhdojnë. E vretë këtë dhe vazhdojnë. Po i që se do zgjidhesh e ti kryetar i Rilindjes, Gjefri, do t'a vrisje këtë? Jo. Ha? Jo, kam i gënë në rritë. Vazhdo për asë dhe këtë tre mandate, po më zgjodhë. Se kështë dhe laj, Basha, kështë dhe një betja s'kam baruar? S'kam baruar... Ha? S'kam baruar... Po kështë... A mo, mos ja futë këtë. Ata që kam vjetë për i këthejnë. Po më ndije, ka thëmë vërtet, mo? Keni një koment për gjithë ata që kërkojnë ndërheshjen tuaj? Betejë do të vazhdojë deri në fitore. Betejë do vazhdojë deri në fitore. Ajo decizori dorën e gazetarës. E frikë ishte media elia. Betejë do vazhdojë deri në fitore? S'ka mbaruar. Domethënë ky ka fjalën për zgjedhjet lokale. Po për 2003-shin. E 23-shin. Po ky edhe baza e PD-s ishte ngritur në mbështetje të këtij. E duan më vonë tash. Pse kanë e duan? Jo më vonë. Jo, më pëlqen. Jo. Ndek të PD-s në rreth e mbështesin Bashën. I vetmi që mund të prind ndryshimit. Domethënë është udhëheqës, është. Po pse thotë Rama që do të vrasi baban që të bëhet udhëheqës? Ky pa e vrar baban edhe është udhëheqës. Po është më se po. Ja se kish dalë kryetari i PD-s, ish kryetari i PD-s Kuksit. Kuksit. Apo se ka i Psenë Lezi. Edhe ç'a? Po dëgjoj. Lulli në rrezik, detyrohen të prononcojnë degët, analistët, Memexhint, Spinat dhe Servilat. Në fakt lidhur me argumentat dhe arsyetimin të gjithë duket në budallë dhepsur, por nuk janë, e kanë nga zori. Të kujtojmë dhjetorin 90 janar 91 ku partia kërkon të rrethëve dhe bazës ngrihen dhe mbronin figurën e shqyrt shokut Enver. Dhe s'ka si mos të kujtohen gratë e Enverit. E rënd ishte kjo. E, po pse kanë dalë këta dhe mbështesin mos e rrezojnë udhëheqësin, mos e rrezojnë udhëheqësin. Gjej moti një më të mirë dhe hajde. Po jo mos e kish dal ky Bard Kadilli. E. E tani nga PD-ja po punohet për ta nxjerrë Armik. Kadilli. Po po ka qenë mjaftin ky. A. Ka qenë me mjaftin. Ajo veli e kaloi te Grelinda kurse ky kaloi këtë nga PD-ja. Po gjallë edhe Albana Vokshi, kështon që këto janë, këto çojnë ujë në mullirin e Armikut. Ja. Un kam mish një pjesë të mirë të listës që kanë firmosur apo kanë shkruar një deklarat. Kërkesat në gjykimin tim nuk bëhen në këtë mënyrë, nuk bëhen me një pankart, me një person para derës së Partisë Demokratike, të njëjtët zëra për herë e për herë e për herë, në pjesën më të madhe i çojnë ujë në mullirin e Edi Ramës e asgjë tjetër. Unë do bëja thirrje që gjithë Partia Demokratike ka procedura, ka një statut, statuti të respektohet, vullneti i demokratëve të respektohet, dhe kjo është më e mira. Dhe jo të dalin, nuk bëhen gjyqje publike në mënyrën se si po mundohen ta bëjnë. Bravo Albana. Do të marrin shembull tek Partia Socialiste te Rilindja. S'ka gjyqje fare. Po çfarë? Vetë Udhëheqësi i thotë kryetarit të Bashkisë të Vlorës, ti s'pranon me flutësh në listë armik? Po. Me demokraci. Po, jo thua tamam. Duke mos më dinë më përpara dhe tamam. Por mua e bëj. Se vetë po dosje ne keq fare me demokracinë e brendshme. Ja, nuk e. Se jo pa qëllime kam shprehur simpati ndaj Lulit se bëri me të vërtetë një fushat për të patur zili, por që faktikisht por dhe ti. Jo, jo, do më thënë, bëri një fushat shumë më mirë, por... Dhe? Dhe nuk jeci. Dhe unë. E kam fjallën që... Fajtor është Berisha. Refri. Fajnë e ka ja tha, Berisha. Ja tha... Në qovë se ky... Ta kishë vrarë. Ky kishë vrarë baban dhe dhe unë e vrarë baban. Po. Në disë si një gjatë lumi i votave. Ha? Edhe tha, më përgjohë shumë ba mirë topi. Ja bukur. Ja dhe sa bukur e tha? Si president, fërë. Dëgjohë sa bukur. Zoti Basha përfajson vetëm shenjën e dhimbjes.
ndërsa vatra e dhimbjes është diku tjetër. Unë kam parë tek Partia Demokratike, në përgjithësi tek njerëzit që kanë dalë mbas humbjes, të cilët janë grupuar në dy drejtime, nga njëra anë një padurim i madh për të rrëzuar bashkë, që është prapë gabim i madh, si mbas me gabim, sepse së është lexuar akoma. E dyta, nxitimi i një pjese për ta mbrojtur a priori bashkë. Dhe të dy palët, qoftë ata që janë përjashtuar në 2017, qoftë ata që nuk ishin pjesë e listës tani, kanë e para një mungesë sinqeriteti, madje doza të forta hipokrizie, shkojnë edhe hedhin shigjetat vetëm tek Basha, ndërkohë që burimi sipas meje është diku tjetër. Kush është Vatra pra? Është Zoti Berisha. Tani ti ke muhabet me Berishën? E më kytja kështë janë më për para bashës, ta që i vete e thotë në bazë votime. Ore, do të marrë Berishën, ti thua që do të vrasi Luli. Politit, e këtë Luli. Ha? Ska mu që atëre... U zutë. S'kemi folur që atëre. Ndeshën Dinamo Partizani. Kërë Dinamo ka kategoria. O, pas ke ko. E, pra, kam ko. S'be edhe. Qarë, nuk ja thoshe do të që umbi, apo... Jo, ndërkohë, se aji po mendon dhe si ku po vlisa për kampionatin italian. E, po jo... Dhe se tha që kysht edhe me Dinamo dhe Milanist. Pa mundësi. Se me din dhe Juventin. Juventinin vetëma ishtë i madhi. Po... Vajti në kruj me Sorekën? Me ambasadorin bashkëndër Europian? Po, vajtëm për inauguruar... Plasi Soreka ti thoshte që... Juvia... Eshtë në zipë dhe përmbaj që thot që unë bjuja ka përnë kampionatë në zipë. Sej... O këtë da i sej? Sej Felice për Linter, e? Melio Linter këra juve. Ki di që të e kjo? Dhe fri do më thëmë që po të eshë interist e socialist? A shumë një? E uroj, uroj kjo. Ti e pëdorën në mërë? Shko qa urimin, shko. E status. Me që shumë mi tifozat Interi shkruajnë pse nuk na uron, ja dhe urimi merituar pas 11 vjetësh. Falë këti Juventinit që klidh këtu në majtë të mullarit, gëzojnë mi, kësisht e viti juës, po i Parti Socialiste. Këshu që se cili gëzimin e vetë dhe emi në regullë. Lumë kush është dhe Interist dhe Socialist këtë herë. Pas ka qënë viti Interi dhe i Parti Socialiste? Po pra. Më së mërëzit i tha juve, së fituam në... Po si kur të fitoj juve të si vitin që vjenë dhe së është viti i pësës? A zgjidhje të reja. Farëkoshme? Po, po. A, po e pas ka thënë me... E, u me qa kuptimi, po këta dishti, më rrë. E, më rrë, Gjeferi, e di se i kam njësur ditë në dje. E dje le bukëri. Dola në mëngjes. Më rrë, një gotë qumësht, një banane. Banaking. Banaking. Si mbret, aty e se pamja... Në balkon, ha? Balkon. E, sa po thosh a unë për shio si mbret, dhe gjo njeri në mbret! O mbret? O mbret, o se agron, e mbreti. Po, unë thash se e kishe për mua, e kishe për banaking. Banaking. Kupton? Sepse, vetëma ishtë mbret i frut. Cilësia, garancia, gjitha to, dhe ne... Jo më kotë themi që ndihemi edhe ne jashtë zakonimisht që mbështetemi nga... Banaking, sepse Banaking është Banaking. Si vetë emri. Faleminderit, Banaking që në shtetë fake off. Shumë faleminderit. Shkëputemi për pak momente dhe vim në pjesën e tretë. Ka oqe? Ja oqe, melodinë më të bukurë. Tira da di... Sazët janë gjithmonë të bukra. E, po këshin në uruar e diraman. Për në uruar e diraman. Shko sa bukur, shikoj, shikoj. Shari diramu së uroj fitore dhe... Edhe marshi! Edhe marshi! Marshi dirama! Edhe shketin! Edhe shketin! E gjithë Shqipnia, qëtë nërshki, ose një bahte, apo të një bahe mirë. Kështorë në gjithë qërë. Ha, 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 Thank you.
Gjithi, po qaj ka atë që këshu që ngre dhe ullë? Atë... Ha? Eshtë një pjesë që përbet nga pambuhë. Sa gëzuan për Edi Ramën, e? Bravo, qopë. Bravo, populli, populli, eshtë populli. Në më thënë, kjo tani e fryjnë Edi Ramës, me atë. E urovi, po jo si... E pra, e fryua sajtë për të uruar. Për të uruar, e. Po, sepse nga vetë natyra, Gjefri, ti, duhet të familja të duke qenë, duhet të këshqenë qikësho, qamarok ti. Ta kam treguar, unë i mirë. Kur zbutët ti si njeri? Në nëstime gjithmonë i thoshin, e ke djalin më të mirë, është që qamarok, për është djalin më mirë, dhe ajo që ja u djalo, se dhe shte, më mirë të kisha bërë një kërcu të ngrohesh asë të bëra. Një qyteti, he? Se sa të... Ke një jashmëri me avokatin. Avokati ka qenë qamarok, kur ka qenë i vogël? Jo. Shkoj, është i natyre, shkoj. Spartak Ngjela, ka qenë një fëmijë prapt, apo ka qenë një fëmijë qetë, studioz? Kuazi rrugaç. Gati rrugaç. Ka qenë rrugaç. E ashpër. Ku dion, nuk e di pse më ndodhi ajo, po nuk takon një njeri ju nga si njerë. Pas ta u zbuta. U zbuta. Kusht të zbuti, ose qfar të zbuti? Nuk e di, ndoshta kontakti me vajzat, femra. A zbut, dashuria zbut. Ne kom se ke marrë vesh, kurie, se vetëm kur lexova Freudin e pash, që ato që kemi ne si konfliktet, kur jemi 6-7-8 vjeç, qëllë dhe 9, janë turbulenca, ose mund të theme janë ankthe seksuale, por ne si dinim, me këta Freudin. Jo, e? Gjefri, kur është ndashurit me vajzat femra? Me vajzat femra. Se të gjohë ti? Po mirë më është. Vajzat femra ta pra? Po mirë o vajzë. E kishë kuptimin të voglë. Dhe jo, në qofë se unë duat të shkoj në qafë kazanit. Kuma? Në qafë kazanit. Po gjërat? Në qofë se duat të shkoj. Po, në dërëm. Jam njerë se nga duat të shkoj, nga duat rrugën. Ore vjen një huaj, e të thot ty, duat të shkoj në qafë kazanit. Ty. Rastësisht je duke larë makinën që e lanë njërë 6 muaj. Që se unë, e di gjuhunet të cilit... A i flet... Ta zemë, që gjuhunet? Gjerman. A, Gjerman, aty do qaloj pak. Do e që anglishtën nga përdorimi, dhe do filloj Gjermanishtën. Po, edhe të taj do shkërë, po. E unë do t'i them. A, mirë. A... Do të them anglisht, po se më të ofi... Right, right. Right, right. Jo, këto ka italisht këthesa. Këthesa, kurvë. E do të arrimë në destinacionë. Po. Dy kurva dextra. Make a left, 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 go street. Dë gjëmë, dë gjëmë. E më qarë. Gjë sa bukurë. So I have to look him. Deutschland. Deutschland, yeah. So I have... Sorry? I have to go... Canione. Yeah. Canione. Yeah. From here then the road? Yeah, yeah. Okay. Canione. Yeah? Okay, thank you. Yeah. I will try to find Mozilla. Beautiful fare. Kishma mesaj që se ku i kështë nga shqiptari, po e preke votën do të prezim krau. Se ishte nga s'ka pari. Glimet këta, po e prek do të pritet krau. Mirë bukur. Kanë thënë Gjefri që është një nisi e mbarë dhe duhet muaj e mbarë. Po. Ja pra, ne kemi filim jave, temi një javë të mbarë, një muaj të mbarë, ishte gjithë shka për sot dashunik në këtë fake-off të parë për muaj të mbarë. Nga unë dhe personalitet të patisutushën Gjefri, një mërë me të kjetë dhe natë një pafshim në së kromë. Një pafshim.